Vetëm për një javë koronavirusi u mori jetën 124 pacientëve, 78% të cilëve nuk ishin të vaksinuar. Sipas autoriteteve në periudhën 15 deri 21 tetor vetëm 27 viktimat ishin të vaksinuar, shumica prej tyre me vaksinat kineze. Kjo situatë ka bërë që të moshuarit të rishtohen për të marrë dozën e tretë Pfizer, të cilët po jepen B pikat e vaksinimit sipas protokollit 3 deri në 6 muaj pas së marrveshjes së vaksinave kinese. Në raportin e fundit, janë regjistruar 511 raste të reja me koronavirus. 497 pacient u shëruan dërka i qëndrua një 10 persona. Qytetarët shprejnë interesim të shtuar për të vaksinuar nga që frika për një infektim të ri këtë vjësht është shtuar me rritjen e shifrave të të prekurve. Nga Ministri e Shëndetsis nuk kanë dërmen të shtojnë pikat e vaksinimit në krye qitet. Edhe në qytetet tjera, imunizimi po zbatojt vetëm në për shtëpit e shëndetit. Ndërko, vazhdojnë dy e qytetarve. Mjekët thonë si i posidojnë gjitha lojët e vakcinave edhe atë në sasitë mjeftueshme. Si pas të dhënave zyrtare, dje janë dhënë 7.739 vakcina prej të cilave, 728 doza e parë, 1.629 doza e dytë dhe 5.362 doza e tretë. Dëri i më 25 të torë, gjisej të afer të 102.000 qytetarë janë vakcinuar prej të cilave, 771.000 të rivakcinuar dhe mbi me dozën e tretë, në total 30. 5% e popullsisë është imunizuar plotësisht